Sirena e vogël. Na ishte një herë Sirena e vogël, bija e mbretit të madh të detit, që jetonte në thellësi të oqeanit. Dëshira e saj më e madhe ishte të njihte botën e njerëzve. Por që të mund të ngjitej në sipërfaqe, më parë duhet të mbushte 15 vjeç. Kur dita e madhe mbërriti, Sirena e vogël notoi me shpejtësi drejt sipërfaqes, por qielli në horizont ishte i nxirë dhe shumë shpejt shpërtheu një stuhi e madhe. Sa çel e mbyll sytë, deti u xhindos dhe e fundosi një anije. Sirena e vogël pa një princ bukurosh, pa ndjenja, që dallgët e vërvitnin sa andej këtej. Vendosi menjëherë ta shpëtonte. Sirena e vogël u sfilit nga lodhja, por më në fund ia doli ta nxirrte princin në breg. Kur e pa sërish, u mrekullua nga bukuria e tij. E puthi në ballë dhe ia mori një kënge, por kur princi po vinte në vete, Mori arratinë në det. Sirena e vogël mendonte pa reshtur për princin dhe kështu shkoi te shtriga tinëzare e detit për t'i kërkuar ndihmë. Bishtin tënd do ta shndërroj në këmbë, por në këmbim dua zërin tënd melodioz. Por nëse brenda tri ditësh princi nuk do të japë puthjen e dashurisë së vërtetë, ti do të jesh skllavja e tij përjetë. Sirena e vogël, për hir të dashurisë, e mbylli zërin në një guaskë magjike. Kur princi e pa, mbeti gojëhapur. Ajo vajzë i kujtonte shpëtimtaren e tij, por meqë s'kishte zë, nuk mund të ishte ajo që e kishte zgjuar me këngën e saj melodioze. Shtriga e detit kishte vëzhguar gjithçka nga thellësia e oqeanit. E trembur mos princi dashurohej me sirenën e vogël, falë magjisë u shndërrua në një vajzë bukuroshe dhe duke shfrytëzuar zërin e ëmbël të sirenës së vogël, ia fitoi zemrën princit. Sirena e vogël vëzhgonte e pafuqishme përgatitjet e martesës mes princit të gënjyer dhe shtrigës. Kur tashmë dukej se fati i saj qe shkruar, një pulëbardhë ia zhvati nga qafa shtrigës guackën magjike, që u thye e u bë copë e thërrime. Sirenës së vogël iu kthye sërish zëri. Shtriga e detit, e mundur, u krodh sërish në det dhe sirena e vogël rendi të përqafonte të dashurin e zemrës. Më në fund mund ta shprehte hapur dashurinë e saj dhe princi vendosi të martohej me shpëtimtaren e vërtetë. Më në fund, sirena e vogël kurorëzoi ëndrrën për të jetuar përgjithmonë mes njerëzve e me princin e saj të dashur.